harta e re e gjyqësorit e dirams është një ndëshkim i ri për qëetarët një rënim i të drejtës së qëetarëve shqiptar për një proces të regullt gjyqësorë. pas përgjusmimit të gjukazve dhe prokurorve me pseudoreformën e sistemi drejtsis dhe vetingun gjasht trigash, vendosin e saj në kontrol të plot të ekzekutivit, kryimit të një stoku prej 110.000 dosjeve gjyqësore dhe mohimi de facto të drejtës së shqiptarëve për një proces të drejtë gjyqësor, Edi Rama urdhroi në një akt të papërgjegjshëm dhe të mirëfillt politik kolegjen e partisë të mbyll 18 gjykata në shkallë vendi. Kështu me hartën gjyqësore të edhiram të regjysore të edhirames në bëllën. Një, nëndë gjukatat të shkallës së parë dhe mohojt faktikisht akcesi i qytetarve të nëndë qyteteve, akcesi i lirëshëm, të nëndë qyteteve në sistemin e drejtsis, në kështu gjukata e tropojës, pukës, matit, kurbinit, kavajs, krujës, lushnjës, pogradecit dhe përmetit. 2. Mbyllën 4 gjukata administrative dhe ngelet vetëm një gjukat në Tiran dhe një në lushnjë. 3. Mbyllën 5 të apelit dhe ngelet vetëm apeli i Tiranës praktik kjo 100% e dështuar, pas ju eksperimentua në vitin 1999 nga qeveria e partisë socialiste. Me këte vendim gjobitëm dhe ndërshkohen banorët e djetë qyteteve të vendit të cilë duhet të ulltojnë disa prej tyre dhe qinra kilometra rrugë për të shkuar në gjukaten e rethit tjetërë gjobitën kjuetartë e të gjitha qarqeve të vendit përveç tiranës të cilët për të apeluar vendim në gjukatës së faktit duhet të bëjnë në shumë rast edhe mbi 300 km rrugë për të ardhë në tiranë. Duke rritur kështu shumë shpenzimet e ultimit hoteleve për këta qyetartë si dhe shpenzuar kohën e tyre. Por deri diku, duke u mohuar de facto për vështërsim në mundësive edhe aksesin në sistemin e drejtsis. Minatimi hartës së regjysore është një shkelje ramë e të drejtave të njëriut dhe lirive themelore të ti të cilat mbrohen me kushtetut mbyllje shumë gjukatave, cenon dhe kufizon rënd aksesin në drejtësi të individit si dhe procesin e realizimit të mbrojtjes në qeshtjet penalet, civile dhe administrative, bën që gjukatat në numër të konsideruashëm të mbeten të pa aksesueshme për qyetarët. Vendimi kërëgjës jo vetëm dhunon jo vetëm interesat direkte të publikut, por dhe të grupeve të interesit që lidhen direkt me sistem e drejtsis dhe me publikun. Grupet të tila si avoketrit, ekspertët kondabel, ekspertët psikologë, ekspertët vlerësuës, noterët, nërmjetësit e të tjerë. Harta e rejë gjyqësorit vjen në kundërshtim flagrant me kërkesat e drejta të rezolutës më të fundit të Parlamentit Europian për Shqiprin e cila në nërin e sajt 37 kërkon shprejmisht që hartë e gjyqësorit duhet të marrë në konsiderat mendimet e grupeve të interesit dhe kushtet social-ekonomike të grupeve vulnerabil dhe të përmjësoj cilsin në gjykata dhe në procesin e duhur ligjor. Në të vërtet, hartë e re hedhë posht pik për pikë kërkesat e kësaj rezolutet Parlamentit Europian. Kështu, opinioni grupeve të interesit, avoketërve, noterve, kontabilistve dhe grupeve të tjera, jo vetëm që nuk është përfilur, por është hedhur posht me cinizëm në basi këto grupe kanë kundërshtuar në mënyrën më të prerë këte hartë në të gjitha rastet e pakta që ato janë pyetur. Harta me shkrije e të të më gjukatave, dëmë të rëndë grupet vulnerabile, të cilat për shkak të shpenzimëve shtesë do të akend të pa mundur të drejtohen gjukatave për një proces gjyqësor me kostot përbalueshme dhe të jenë kështu të barabart para ligjit me qyretart e tjerë. Harta pra, jo vetëm që nuk letëson, por pengon dhe vështërëson akcesi në sistem në drejtsis dhe rritë shumë kostot e këti akcesi dhe së bashku me stokun e një qinë dosjeve, ajo privon qëhetarë shqiptar nga një proces i regull gjyqësorë ajo ndërshkon rënd pakicat, e romve, e gjyptianve, invalidet, dhe të gjitha ta kjoetarë shqiptarë që jetojnë shqiptar, me ndim ekonomike. Në këtë kontekst, partia demokratike denon këtë projekt dhe kërkon anullimin e ti të menjëherëshëm. Masi këj projekt, Ndërshkon dhjetra mira qëjetar, qindra e qindra e mira avoketer dhe ekspert të fushave të ndryshme dhe mbi të gjitha. Ky projekt përqendron vendimare në sistemin e drejsis në duart e 2-3 personave të kryesur nga i famshmi Sokol Sadushi.